që nuk pajtohem me zotin Kurti as pak është kjo, që historia na ka mësuar që agendat në Ballkan i vendosin amerikanët edhe BE-ja, pra në shumicën e rasteve është amerikanët. Unë nuk po e kuptoj pse vazhdimisht po mohohet fakti i presionit të madh amerikan, edhe gjerman, edhe francez, edhe italian, edhe britanik. Se do t'i paraprit tolerancës që do ketë ai pra, për shkak presionit se unë nuk kam dashur. Kështu të paktën lexohet nga intervista. Presioni është i madh dhe i padrejt, thot zoti Kurti. Më duket që pranohet presioni. Po, mirë po, mirë po, zoti Kurti javën e para 3-4 ditëve tha në kuvend, tha u tha opozitarëve, ju e keni bërë Zajednicën, shqyrë që jam unë këtu që të mos kaloj Zajednica, ju e dhe ajo nuk do të kaloj dhe sa jam unë. Pra ideja është që është pak kontradiktor, tani zoti Kurti ka fillu me hynë këtë rolin e liderit edhe është pak kështu edhe një loj pushteti, një faraloj kështu knatsie me tentu, me i devju agenda ndërkontarë. Por mëndoj që e ka shumë gabim, sepse një gjë që ndodhi para disa ditve, e që Euronews-i e lajmëroj, pra që kishtë të bënde me qështën e aplikimit të Kosovës në këshilin e Evropës, që u blokua, edhe ishte një loj sankcioni. Pra ne që kemi jetuar në Kosovë, dim nga viti 89, e 99, e pastaj agendat amerikane dhe ato të BE-s bëhen. Pra kushdo që tenton që ti kthejnë mbrapa, ato është një mision i pamundur, sepse o e pranon edhe e nxjerr maksimumin brenda asaj agjende, siç po e kërkojnë edhe amerikanët, edhe evropianët, ose e bojkoton, e blokon, tenton ta bojkotosh për një kohë të caktuar dhe pastaj humb si ç'ndodhi me Serbinë në Rambuje edhe në Vjenë.